Kolumbi Pero e pranon, familjarët nuk më rinë afër, mendojnë se kam COVID-19. Mjeku Kolumbi Pero, teksa po fliste për situatën pandemike që po kalon vendi, zbuloi një gjë interesante. Ai ka thënë se është vënë në siklet disa herë nga njerëzit pasi duke qenë mjek në vit të parë, shpesh e kanë pak kujdes, jo pak, po e kanë goxha kujdes. Gati e njëjta gjë më ndodh edhe me familjarët duke thënë se mos kujtoni se familjarët më rinë shumë afër. Më ka ndodhur edhe mua, vazhdon ai. Më kanë kujdes se kujtojnë se kam koronën me vete. Që kujdes mbaj distancën duke qenë se jam mjek, do më thënë jam vet i kujdesëm, po përsëri edhe njerëzit tremben nga mua. Normalisht që jam, është vërtet që unë jam më i ekspozuar, vazhdon të thotë mjeku. Mos kujtoni se familjarët më rinë shumë afër, sigurisht koha e ekspozimit bashk është vetëm disa minuta, ka thënë Pipero. Është një situatë jo e këndshme, por e domosdoshme për të qenë të kujdesshëm, ka shtuar mjeku.